Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Tiranë në kryeqytetin e Shqipërisë. Do të zhvillojmë një intervistë speciale me ish kryeministrin e Shqipërisë, njëkohësisht liderin historik të Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Zoti Berisha, faleminderit që pranua të jepni një intervistë për të parin dhe të vetmin televizion shqiptar në Suedi. Faleminderit për rastin që vipni dhe ju përshëndes ju me këtë rast të gjithë teleshikuesit tuaj në Suedi, në Mbretërinë e Suedisë. Zoti Berisha, sa po ka njësur viti 2019, por kemi një bilans të 2018-ës, një bilans që është pakte në këndvështrimin tonë, si një bilans protestash të organizuar nga shqiptarët më së shumti, por si e keni parë ju këtë vit dhe rolin opozitës? 2018-a në tërsi ishte një vit në rrafshin kombëtar të tetë i rrezikshëm për shqiptarët. I rrezikshëm për shqiptarët sepse argat të Beogradit në Prishtinë dhe në Tiranë nxorën në treg territoret Kosovës dhe morën në duart e tyre të zeza flamurin e Serbisë madhe, flamur i cili është historikisht dhe aktualisht fundekryja antishqiptar. Këto përpjekje kulmuan me projektet e ndarjes Kosovës në veri dhe së fundi ngjarja dramatike e emrimit të një qiraku të atij që rëndom konsiderohet sot si shefi argatëve të Beogradit në Prishtinë, Baton Haxhis, për ministër të jashtëm të Republikës së Shqipërisë. Kjo çoi në një përballje shumë të ashpër dhe midis presidentit të Republikës, i cili në këtë rast mbrojti ligjin. Pra, kjo është një betejë ligjore për ju, ajo që bën zoti Meta dhe nga ana e zotit Rama si ishin? Në të vërtetë zoti Meta e ka rikthyer atë me shkaqe ligjore të pakundërshtueshme. Por unë do thosha se dhe jashtë shkaqeve ligjore një njeri i cili është shprehur qartë për ndryshimin e kufive të Kosovës nuk mund të ulej kur në karrigen e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Ndaj edhe ky ishte një zhvillim pozitiv, ishte një goditje e rëndë që morën e merituar që morën planet e Beogradit dhe targave të tyre në Prishtinë dhe në Tiranë për krijimin e Serbisë madhe në kurriz dhe në kundërshtim flagrant me interesat kombëtare të shqiptarëve. Zoti Berisha, pse mendoni që e bëri këtë përzgjedhje zoti Rama, meqense ju thoni që ky person nuk duhet të ishte vend pikërisht për këtë arsye që sapo thatë? Kur ndërmerr akte të tilla konspirative të rrezikshme dhe antishqiptare, të diktojnë, janë qendrat të cilat të kanë angazhuar në këto veprime që të diktojnë qendrime dhe vendime. Zoti Rama është pjesë integrale, për të mos thënë absolutisht iniciator i këtij projekti ogurzi për shqiptarët. E kuptoj, në fakt duket shumë e rëndë të thonë për kryeministrin e një vendi që të paktën në histori e ka mbrojtur çështjen e Kosovës, të paktën kur ju keni qenë në krye të qeverisë, por gjithsesi po i referohem situatës që po ndodh aktualisht edhe në Kosovë. Parlamenti ka miratuar një grup negociator dhe kemi një tërheqje të presidentit Thaçi disip në pjesën e negociatave për marrëveshjen me Serbinë. A mendoni që do të arrihet kjo marrëveshje dhe sa mund të kemi një marrëveshje të mirëpritur për shqiptarët e Kosovës? Njërë do të sqaroj që unë absolutisht jam për një marrëveshje midis Republikës së Pavarur të Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Por kjo marrëveshje nuk mund të jetë kur tjetër përveç se marrëveshje midis dy vendeve sovrane të pavarura që respektojnë plotësisht integritetin, sovranitetin e njëri tjetrit dhe pavarësinë e njëri tjetrit. Jashtë kësaj suaze, marrëveshjet janë të gjitha fiktive, siç po e provon historia e këtyre 9-8-9 viteve negociata në Bruxelles, të cilat për fat të keq kanë rezultate
pothuajse të paqena. Ndaj dhe në këtë kontekst, gjykoj se marrveshja është e domosdoshme, por një marrveshje që respekton plotësisht integritetin, sovranitetin, pavarësinë e Republikës Kosovës. Dhe si keni parë rolin e partnerëve ndërkombëtar në këtë proces negociatash? Dhe rolin e Shqipërisë, cili do të jetë më tej? Roli i Shqipërisë, unë theksova edhe një herë se Edi Rama është iniciator iniciator publik i kësaj nisme që të flamurin e së cilës e majnë argatët e Beogradit në Prishtinë. Kurse roli faktorit ndërkombëtar ka qenë kompleks, ka të cilët e kanë kundërshtuar në mënyrë kategorike ndryshimin e kufive, të tjerë të cilët janë shprehur se ne përkrahemi marrëveshje midis Beogradit, midis Prishtinës dhe Beogradit që do të arrinin. Problemi është këtu se kryargati ose argati i Beogradit që në Prishtinë që përfaqësoi Kosovën mashtroi botën duke mos patur askënd me vete përveç Baton Haxhis, as partinë e tij jo, partinë e cila e ka drejtuar, e ka iniciuar. Tani po kuptohet që ai është njëri pa mbështetje. Tani kuptohet që parlamenti e zëvendësoi atë me një delegacion përfaqësues parlamentar të Kosovës. Gradualisht do të dalin të vërtetat se për llogaritë të kujt vepruan argatët në Prishtinë. Por një gjë duhet të them këtu. Ndryshimi kufive në Ballkan, për cilin ka folur dhe ministri propozuar nga Zoti Rama, ndryshimi kufive në Ballkan, sigurisht që kufit e Ballkanit mund të rivizatohen dhe rivendosen në mënyra krejt të tjera. Në këtë kontekst, padrejtësit më të mëdha u jenë bërë shqiptarve. Por kjo, në qofse arrijet në këtë përfundim për të korrigjuar padrejtësit e mëdha të historisë, atëherë aq sa është Preshova, aq janë të gjitha trevat tjera shqiptare. Por kjo kërkon një konferencë të fuqive të mëdha, një konferencë ndërkombëtare, e cila të rikthej të drejtën e shqiptarëve për një shtet të vetëm në Ballkan. Kurse përpjekja për të ndarë Kosovën nuk është një përpjekje tjetër veçse për t'i krijuar precedentin në Kosovë Beogradit që ta aneksojë dhe Bosnjën dhe të krijojnë Serbinë e Madhe, dhe shqiptarët s'duhet ta pranojnë këtë për asnjë çmim. Kjo do të ishte e rrezikshme në pakt për shqiptarët, ashtu siç tha dhe juve. Zoti Berisha, është në kohë negociatash për arritjen e marrëveshjes me Serbinë, por Kosova më shumë ti do edhe liberalizimin e vizave si vetmi vend në rajonin e Ballkanit që nuk e ka këtë proces të përfituar tashmë. E dëmton ose sa e pengon kjo situatë Kosovën? Sigurisht që Kosova e meriton 100% dhe ka merituar prej kosh liberalizimin e vizave. Pengesat për liberalizimin e vizave në Kosovë vinë nga qëndrime. Jo unike, jo të njëjta në Bashkimin Evropian ndaj saj. Unë shpresoj që Brukseli të tejkaloj këto pengesa dhe qytetarëve të Kosovës të jap atë të drejtë që po mohohet në mënyrë të padrejtë. Po kthehemi disi tek zhvillimet në Shqipëri, jo zhvillimet politike, por ajo që po ndodh gjatë viteve të fundit. Kemi një ikje masive të trinjve nga Shqipëria. Sigurisht ikje ka patur që prej vitit 90, por që duket më masive këto vite. Gjithsesi, dua t'i referohem periudhës që ju keni qenë kryeministër, çfarë keni bërë ju për emigrantët, pra për diasporën gjatë kohës që drejtuat e qeverinë shqiptare dhe si po shihni këtë realitet aktualisht, megjithëse duhet të thonë që ka një ministri të posaçme në kabinetin e Zotit Rama që është Ministria për Diasporën. Mendoj se kontributi më i madh i qeverisë shqiptare për shqiptarë Shqipëri dhe për shqiptarët kudo që janë hapat e sigurta në integrimin europian dhe euroatlantik. Unë mund të them se heqja e vizave u krijoi mundësi bashkimi dhe vizitash të ndërsjellta qindra mijëra familjeve shqiptare
të cilat ishin ndapër zgjallime me të dashurit e tyre. Por theksoj këte, do të informoj shqiptar gjithashtu, se dy vitit e para pas heqjes vizave në Republikën Federale të Gjermanisë, kërkuan azil politik gjithsejt 432 vetë, dy shqiptarë, kundrejt 8500 shqiptarëve që kanë kërkuar vetëm në shtatorin e vitit 2016. Kundrejt 180.000 shqiptarëve që kanë kërkuar azil politik gjatë vitis të qeverisës së këti individi që ka dy dhuntit më të mërshme të njeriut, gënjeshtrën dhe shprezvrasjen. Shprezvrasjen e ka i buron nga proj i ti psiqik, i një cmuri bipolar, i cili rrezaton çdo dit negativitet dhe vret shpresën e shqiptarve i bën ata që ikin. Gënjeshtrën tani është legjendar si gënjeshtar me të gjitha premtimet e pambajtura. E kuptoj, por një ministri e ka ngritur ndoshta për t'ju thënë shqiptarve që unë po punoj në këtë drejtim, prandaj po u them. Ai jo vetëm këtë, por në qoftë se të kujtohet, e inauguroi premiershipin e tij me 40 mjek që i ftoi nga gjithë Europa dhe Shtetet e Bashkuara, mjek të shqyur, të cilët erdhën dhe i pritin zyrë, u rikthyen të gjithë në klinikat nga erdhën, kurse ky u tha shqiptarve se këta do të qëndrojnë në Shqipëri dhe të kujdesen për shëndetin e tyre. Mendoj se të komentosh këtë vetëm është humbje kohe. Do të bëjësh një falënderoj për këtë intervistë dhe presurimet tuaja për televizionin e ri që është. Edhe unë ju falënderoj e ju uroj suksese televizionit tuaj dhe ju në një detyrë shumë të rëndësishme në informimin e shqiptarëve në Suedi, diasporës dhe emigracionit të ri për zhvillime të rëndësishme në botën shqiptare. Falënderoj shumë. Të ndërruar teleshikues, ishim në një intervist speciale me ish kryeministrin e Shqipërisë, liderin historik të partisë demokratike, zotin Sali Berisha.